Ju falenderoj për pjesëmarrjen, falenderoj studentët, falenderoj pedagogët, falenderoj edhe të ftuarit, special që kemi sot. Po mbi të gjitha duhet të falenderoj mikun tim, artistin 360 gradësh, zotin Max Weber. Përsi të mund mendoj që nuk kanë nevojë t'ju prezantoj se gjithë sot se kush është Maxi. Për mua është një kënaqësi e madhe dhe një nder që Maxi sot ka ardhur t'japi një leksion të hapur që mendoj që është jashtëzakonisht interesant. Në vjetje, përveç të tjerë që do t'flasim Maxi, një ndër edhe interesimet e mia ishte pikërisht interpretimi që zoti Max Vetro do të bëj pikërisht varrezave të Usandekajt. E falenderoj përzemërsisht që për herë të parë ai ekspozon në Universitetin Evropian Tiranës. Pra është një rast për mua jashtëzakonshëm, sepse janë grafikat. Ndër të tjera, desha ta falenderoj zotin Maxi edhe për ndihmën e pakushirë që i ka dhënë studentëve të Universitetit Evropian Tiranës, sidomos studentëve të grafikës, të cilët janë në procesin e diplomimit. Këtu janë dhe studentët e tjerë përshëndetin, për të cilët zotin Max ka qenë pakushirë. Unë e falenderoj edhe në emrin tuaj, për në emrin tim edhe në emrin e universitetit për këtë ndihmë të jashtëzakonshme. Për të tjera, besoj që do të flasë vetë Maxit, madje ndoshta po pak si tepër. Mbasi Maxit mbaroi, jeni të lutur për shitje dhe për gjithë. Zoti Max. Sigurisht që për çdo njeri është një gëzim kur ka një auditor të tillë. Ju falenderoj që ardhët, pra ato që thotë Shpendi që ndimova një student ose dy, është e kopë të diskutojmë se cili nga ne e ka për detyrë të ndimojnë, dhe unë e prime shumë kënaqësi, nuk e rritë si e prime kënaqësi, me i kënaqësi të vërtet. Tashti unë do mundohem të bëj pak interesant takimin edhe do vizitojmë për 4 tema që i kam gjedhur. Në më thënë, njëra është për livër të artist, me qenë se këtë gjë nuk e praktikon asnjë njeri në Shqipëri, e dyta për horezat e Vuksan Lekajve, e treta për grafikën e realizmit socialist, dhe katërta është një temë që mua më shqetëson shumë, është vjedhja që bëhet nga intelektualit. Sepse tërë ajo problematikë që është parlament për drejtësinë vjen nga këto vjedhja që bëjnë intelektualet e të tëraj du të dënohen, asnjë intelektual nuk është demaskuar. Kur i kanë diplomat, kur i kanë profesoratet, kur i kanë me gjërat vjedhura, me të marra këte e ndej. Është një problem që nuk e prek njeri, sepse nuk duan të qedet, nuk duan të qedet, po që është mina me saatë të tërë universitetet. Duhet të jemi të sinqerë. Se ajo bën që edhe studentët të jenë të tjilë, edhe produkti që janë ata gjyhtarë janë të tjilë, sepse kanë vjedhur që atë kohës kur kanë qenë student, kur kanë qenë pedagogë, rëndaj vazhdojnë ajo. Po, ta filloj me ra, të shkip. Livër dhe artist në Shqipëri nuk bënd asinë. Nuk kam parë asinë grafist që të bëj livër dhe artist. E kam, e kam, në që djetë. Ta një qështë livër dhe artist. Livër dhe artist është një libër i bërë me dorë. Po që nuk ka tekst. Do me thënë, ta zemë Shpendi, merë një për shumë kjo unë e kam shmuar sa fajqiane dhe e kam bërë qindra vizatime, d'akor? Kjo të ashti në i moment shkone i galeri dhe ka rëndësi sepse është si një ditar figurativ. Dhe më të nuk ka tekë. Shpendi për shumë ka bërë gjithmon ato fumetri. Kjo është një loj fumetri, po pa tekësin e i tjetër. Në të t'i bënë vetë në imajë.
farmacijën të cilësim të bakës, njësim të presë, është lidhje me konceptin e një vëllë autor, që dhëtë Maxi, në anglishtë, në të përmën përgjishtë, në anglishtë është sketchbook-on, taj, për ata që më të njojnë, në të njojnë me të një Maxi, për sketchbook në një autori. Arkitekt, artist, grafist. Kjo është njëra. Kjo, këtë njëtë, këtë libër, me litografinë në një imprimerim, një litografinë në qytetën e Nantës, dhe është në 28 kopje, është në 18 kopje, kjo është e 14, në 18, edhe këtu thotë, njëse një litografi dhe Max Velo, të shtypura në presën me dorë, kjo është titulli i asaj imprimeris, në letër jo anot, në prill të 96, Lamb, për koleksionin Levo Lamb. Tani, si kurse shifni, kjo fleta është bërë nga të dy anët. Do më thënë ja dy gurë litografik që i kanë bërë fletën. Dhe janë disa, po marë vetëm këtë nga mrapa, në më thënë janë disa, janë katër burë, që i kanë përdurë nga katër erë, që kanë përratë. Tani, në lidhje me pagesën, ka dy mënyra. E para duhet tonë që shteti francez i subvencionon gjithë atë ditë e litografisë, sepse konsiderohen si një pasuri kombëtare, sepse nga litografia ka ardhë edhe Gutenbergu, ka ardhë të shtypë shkronjat, dhe kjo është shtypi më mesjetarë këj. Tani, si e bëra unë, kjo që vajta unë në nantë, kishë dy mënyra. Ose e pagua një dhe merë një tërë produktin, ose 50-50. O nuk isha të pagua një, dhe 18 copë të ndarë 99, 9 mora unë, 9 i more e. Ajo i shetë shumë të tjeshtë, sepse ata kanë një rjetë dyqanesh në tërë Francën që shesin vetëm litografi. Ajo është e lidur me ata dhe ja qonë librin. Pra, po, se dikush do thotë, po ja, unë nuk kam se si bëjë litografi. Okej, këte e kam bërë me lebër, e kam bërë me lojkinë. Ashti, ajo për shëllë ishte specializuar edhe në bërjen e janë një figurë tjetër e kësaj, edhe në bërjen e kapakut. Në më thënë, e bërë i kapakun për 18 copë, dhe ti merë, të ashti ti do të thua qëfarën si e ka kjo. Këto kanë rënsi sepse janë antikuare. Do më thënë, shqitën shumë shtrejnë. Tani ju vazhdojmë, për shumë unë kam bërë ciklin me lebre. Këte e kam bërë me dorë, vetë. Kam marë këtë letër, një blok me letër të mirë, e shikoni ciklit e shqipë. E më mi më mirë, s'ka nevoja ta i shojnë. Po, me tush, lavi, tush me uj, tush me uj, e është teknika e kinet, e japonet. E sa për kinet e japonet, e pata të lajme me atë qunin e 7 veçarën? Po, një apër e pata, po është po mua. Në, më thënë, ishe një lagë në shkëqyër të di. Një familje në Japonit dënoj djallin, 7 veç, pra nga me djallin mirë, me ligjet japoneze, me qënë se nuk binde familjes, e lanë në mes në një pylli, në një ishu, vetë. Dhe quni vetë jetoj, dje do një prapaj, po të më thënë, unë e ndoj që djetë, pasa e mori vesh prokuroria, lëshuam tërë policina, tje nuk e jenin për 10 ditë, më së fundi e jetën quni kishe kaluar malë e pyre, kishe vajtur një i gazernë, bosh,
kishte fjetur, kishte pirë ujë, në sfundi e gjetën e marrë me helikopterë, e quenë në spital, dje doli nga spitali, a i pa bërë asi protest familjes. Këta janë japonezën, d'akord? Që ta meni vesh pëse janë të apasionuar mas letës. Da, e asë tjetë që në tim të ashtonë, ka familjen që se kam pa dokumentarë, që përindim i dërgërëm në disa shkolla dizintoksikimi virtual. Pra ata që janë dipendent ndaj internetit, i që në dërgërëm në tje, a i që në dhe komunikimi që u ljarë Facebook, ata që janë smurë, që janë... Tani, kjo e ka titullin këthimi nga grabitja, në tani janë bushur me kam vjedhur lebrit, mire mire fshatin tjetër e po këthe... Këtu janë duke pjevur mishin. Dua të tomë se qësht livër dë artist. Po, është një gjëme, këtu shinoha të gjitha dëmë, këte e kam përvejt. Akum, në më thënë, kjo është... Edhe një ekspozit botërore të zanës e kam tërguar të livër të artistë afër Grenoblit që është kjo, ku kam marrë pjesë me këtë librin që është Legerë. Në më thështë lukëta duke filluar nga primitiviteti deri... Me këtë kam marrë pjesë atë ekspozitën botërore. Një një qërë? E se mire, edhe me kajtë po, ku atë tom që... Ja, më pajtë, të dhe me kajtë. Atë, unë nëmër të Universitetit Europian Tiranës, maksi, japë tjallën që nuk do keshë më nevojt paguash para për të realizu vebat e tuje nga shtetit, po në laboratorin tonë grafikës si është hapur rishtë të tekne, jemi pritur bashkëpunime studentët e grafikës dhe të printimit, do vish dhe të të realizosh gjithë ato që kejnë kokë dhe ato që kejnë dërduar. Jemi pritur kundrejt asë cilë dhe pagese, apo ja, bashkë studentit. Po një livër dë artist, po e botuar, dhe më thëve kjo qëtë livër dë artist, është 200 kopje, me gjdo kopje, gjdo livë, gjdo ka numërit, është 198 mbi 200, ka firmën, dhe nuk mund të prodhosh më shumë se 200. Këto e realizatime nga Parisi, dhe dhe kam bërë 2, kjo ishte për Parisin, po në skaj. Po atëm që këto ishin livër dë artist, dhe të shonja që ta përdorni, sepse është një gjithë që bëhet nga dalë, kur ke i kohë, kur ke i qefë. Dhe me thënë, e bënë në shpi, nuk kërkon si që pa studio ose laborator të madhë, por i atje dhe e bënë vetë, e plotëson, deri sa e mbaron dhe e ke dhe një kosisht një burin për të bërë gjera të tjera. E shef atje bërë një me vaj, bërë një me grafike, shumë e ratë. Dhe të shroja që të prape kjo gjithë, sepse ne nuk e kemi të kutur në praktikën tonë, livër të artistë. Mirë. E dhe me ka që këtë njështë një pakë. Në Universitetin Europian, të që dheka i grafikës, studentët kanë filluar aplikimin e livër të artistë me teksturat të rëjotë. Në teksturat, me kollajët, me gjithë se cili përbën në skateboardën e rëkatullu. Dhe që të dhe ta, presim më mëllë se të dalim një, kemë parlim të dojë një vendjës të dojë në matë vetër. Të shi vazhëm e këtë pikën e dytë për këtë punën e grafikës rëllimin së të tërris. Të shi unë të libra, gjithë se i deri të li kam botu 20 libra, i fotografovaj
i ditë edhe ishin 20. Nga këto dyra më kapitalit, si me thënë, është libri që kam votuar me uetin për arkitekturë, betonizimi arkitekturës, që qili më u tregua dasha mirë se e bërra botimin me ta, se i do gja i shtrejnë, dhe i cili është një libër fundamental, sepse isha i vetëmi që gjatë tyre 25 vjetë e shkrojt artikuj, janë 80 artikuj të cilët në mënyrë kronologjike tregojnë tërë të degradimin e ambientit tonë e shkatrimin që i bëmë. Kam në ishtë dim për butkën, kjo është libri. Kurse libri të ti rëndësishëm është ky, për grafikën në realizmi socialist. Pse kjo është rëndësishëm? Sepse ky libër shënoi një kthesë. Kthesa ishte për një arsye. Piktura dhe skulptura a jonë, gjatë viteve tregoi anën e saj, e asaj periudhe, tregoi anën e saj më të mëshme, më anti-artistike. Unë një ditë isha aty në galeri dhe po i shifnja, këtu nuk e di që pse me ishi tjetër shumë, edhe gati u të merova, më duke si kur isha në i shmendin. Më të në ato personajë që në aty jam në njësë qëmëndur, nuk ka mundësi. Sa pashtë të manë, që me to, sa pëshkatarë, sa rindi ku bosh, sa punëtorë, jesin dhe kokët. Po thuje, jam një normal të apo jam qëmëndur, të shi do të kapim, do të vrasim, u të merova, nuk e di sepse u të merova. Dhe kjo vazhdoj një njallit meri tërë vizitorve me vite të tërë. Ajo ishë bëra unë ishe kjo. E lashtë këtë dhe mora atë gjini që ishe me e papërfilur, grafikën. Aty ishe Tesarë, aty ishë Florini. Ishë Florini se që aty të regoj aftësia e këtyre artistë. Të cilët ishë ndetyruar të bënin ato monstra. Po që këtu kontrolojshin më pak. Sepse kur bëshin ekspozitat, grafika fute atje në shkallë. Shkapte aty ke në shkallë, në më thënë ta kjude dhe aty vje grafika dhe ikin tërë, u dhe që për para aty, u ishin të mëlaja. Dhe që ditë të rishë, grafika mbande vlerë aty të mëlaja. Ta shi problemi ishte që si ta mbletinja, i shumë e vështirë për ta mbletinja. Në më thënë janë 1.000 vepra, janë 150 autorë, i shumë e mështirë sepse ne si zakoni jonë, i mirë fillët dhe i palë mundur është që të shkatrojmë rrëgjët. Dhe nuk ishte asnjë plakat në arkimin e shtetë. Asnjë plakat. Biblioteka Kombëtare ka 3, ka pas 5, 2 i ka nedhur se ishin bërë cop-cop, ka 3. Galeria ka. Shkolla ke autorët nuk mjetin, se t'ishin frikë, këj Maxi e thotë, përse t'i shonë abene. Bajtë kanë durës ke, nuk mjetë të njëri, me gjitha të i mblodhat, do me thënë, edhe, sigurisht që ka koma, po të pak të njështë një orientuse, edhe pati një efekt me një hershëm e disa ekspozita i që janë bërë, edhe ndrojë këndështrimi për gjithë artin, dhe më tëmi. Ne vërtet ata kanë bërë ato gjëra të të meshme, pa ta njerës po të ishi normal, do këshin bërë ndryshe, edhe ku të regohet, kjo ishë rëndësia e kësaj. Gjeje që doli që grafika, e cila ishe me e shpërfilura, kishte gjëra shumë e për shumë lërë. Kishe Safo Markon që ka prala, ka të shkëqyra, ato prala që duen bërë prapë, se janë të zagotime e kajs të këqia, të me thënë, po vizatimet janë të shkëqyra të cakës. Êshtë e paraj që ka figuar, 125, 27, të njetë. Dhe që ishte autodidakte, me indashurit madhe, me, të me thënë, ajo e sigurimit të shtetit, kjo, pavarësisht, dhe e që shanë në politike, po ka një kompëzim, një gjeti, se ka bërë një rritu. Sa? Pra, kjo ishte rëndësia e këti libri. Po, edhe kjo ishte rëndësia e librit, edhe që është i librit që do qëndrojë, sigurisht që mund të pasurohet, sigurisht që mund të bëhet nga të tjerë
edhe më e pasur, edhe më e plot, se unë ka ishkisha mundësi punova, do më dhe 194, a fillova dhe votova në 2014. Kisha shumë të mështirë për mboja materiali. Kjo është për këtë gjë. Ta shi të vim kjo që shpendje ka për zemër, kjo e Kuksan Blegajve. Unë gjithë jetën jam të rejqën nga arti primitiv. Mblodha një koleksion me këshu skulpturat vogla në drunga nga Balin, isha 86 që mi morin sigurimi, edhe i thasha të jetëpusit, për shko i dorëzo atje ke e. Kishe vaj për atje dhe nuk ja pranoje e atë frekuisht. Si kur i kishe zënë kolera edhe drurin. Edhe kam pak të shi, kam ndero pak po, kam një 10. Pasaj kam një seri artikuj që janë 16 artikuj që janë marë gjithë punë me të arti. Për shumë artikuj një parë, trokicet metadike të portave, marë anë gjithë formën e tyre, zogu, jarpri, punimet në burë, punimet në dyllë, punimet në drurë, dekori linear, stelet mishmane, fjansë, në Shqipërinë e Mesme, dhe gjithë punë janë marë me këtë, të 16 artikuj. Për shumë dhe ajo aty, kjo këtu. Kjo për mua është një krye vepër, e 1917-ës në fshatin Kuqizi në Korç. Kuqizi. Kjo është e Kuqizimi ka dërre. Se a e që unë propozova që t'ishte simboli teatrit popullorë. Pavarësishte. Këto pasë kjo është një fshat në Vlorë, këto janë në Darë. Edhe kjo e komentiste shumë interesante, po kjo njerë është një stilizim që i zorë që e rrëve dhe artistët e ere. Tani, unë i kisha parë këto në fotografi këto të Buksandegaj dhe gjithmonë e kisha në mëndje të vetë, dhe më thënë po si gjithmonë, jo sot jo nesër. Mësë fundi, në datën 9 maj ishi në Shkodër pra të Marupe, ishe dhe Shpendi, pa nuk të nesëmin, mora i taksi dhe shkova. Me gjithë e isha në makinë në tive, për thash, po bëra mirë, sepse ajo ishe shumë afër. Do me thënë, Tivnia, është bëra e rruga, a që shkom për këja një otit, perfekt një. Ke lokale anash, ajo fusha është një mrekulli. Mendoja si kur të pejnë ashtu rritje si qipin Amerikanët në natyrë, me kuaj, me lot, me qëfar bëhet, marrë të shliqeni, është ajo. Marrë të fënesit gjithmonë, nuk dim të vetëm tonë. Nëse shkom ke Aniotit, ke posta, dhe sa del nga posta, është një avit 12 minuta. Në të shati parë që takon Maltëzi, mas i del Bjartës. Nuk sa të leka i shkohet. A shi, aji e shatë katolik, 1350 është në të artën e Albania Venetare. Dhe siti ishe e rëtu shumë mirë. Në më thë në që kisha dhe kjo është në qendër të varezave dhe rrët e qarë ka vareza të reja. Të cilat ndrojnë kretësisht nga kjo, janë me Menezi, me Shqiponja, janë shumë Shqiptarë dhe qëdia e madhe ishi këtu nuk isha asin Shqiponja. Qëdia e dytë ishte që nuk ishte asin shkrim, asin datë. Kjo e komplikon problemet. Dhe më thërë, zakonishtë kur i vorit bëhet për të shnuar lindi dhe vdiqë, ose një emër. Mirë emërin mund të shumë e gërma latine, ose pas as në të gjithë vorit nuk ka asin datë, asin shkrim. Por figurat janë shumë interesantë. Dhe me thënë, unë i vizatoha dyherë. Njërë, ty ke marrë atë, si me thënë, impresionin artistik, direkt. E shikë njërë burin për shumë të zemë. Për këtu është këtu. Po këtu është pasaj në mënyrë deskriptive me milimetrë, këtu është impresionin parë. Ose kjo gruaja këtu është këtu.
domethën i vizatova njërë këshu impresioni që më jetë, pasaj i bëra këto 8 figura që janë kryesore, këto 8 janë, se aty janë 25 dare, po ca gurë janë pa figurat, ca janë, kurse këto 8 janë me figura. Ky duhet jetë, si mas mendimi tim, një baba me djalin, duhet jetë vranë në Gjakmari, përderi sa i vend bashkë në një varë e rejtësja i, ose e logik. Kjo është një femër, kjo ishe një prisë, se kishte kryshin dhe një auror, kjo ka edhe koburën dhe shpatën, edhe kryshin. Kushe këtu janë dekoracioni. Dekoret e bare. Sigurisht që unë atje në gazetë shkrojta që do më thëmë duhet Akademie Shkencave të tregojmë shumë kujdes. Deri tani nuk është bërë asnjë ekspedit e sakt, e plot me këtë element. Për shembull, për një shpatë që ishte në Institutin e Etnografisë, ardhën dy studiosit më të mirë, një holandez dhe një hungarez që bën zbërthimin e shkrimit dhe restaurimin e shpatës që e kërkonin ata vendet arabe $1 million, se ishte e sultanë. Ka e gjithë da me metë të shumënë, po një nga të resultanë. Më të tjetë në nivel të lartë ekspedita që të saktoj vitin në ardhën e rezatimit të gurve, sepse ka një thonë 200 veçare dhe 400 veçare, pa nuk mund të lesh një tolerancë ka të madhe. Kur sot ka mjetë që të përsaktojnë. Dhe ajo që mua më shqesonë më shumë është që figurat po të mtojnë nga koha, nga agjendet atmosferit. E të ashti me teknikat e reja mund të marrësh një mulash eksakt, më thënë i bënd një gurit e nëzjerë ka lëpin edhe i prodhon gurin eksakt si qështë. E nëzjerë në 2-3 kopje, e kënë 2 muzeumet edhe i që e kejtë në rojtu. Nuk e ti sa do përët, por gjëja e parë që shpendi duhet të bëj është që duhet të shkoj njerë me gjithë studentët të ishore. Në nga e si, nëse dhe po temë në qëka, nuk e një mojë e së përmi se më një shantë, në që një se du në bashkë, që të shkoj të shikoj valesët e Voksandekës, prej shumë vitesh jam marrë me studimin e këtyre simbolet. Qëtitrisht, një simbolet tila ka pasë më në tërë. Ma dhe jam fotografu nga e një durani, edhe atje nuk ka shkrim. Ma dhe jam pak ma abstrakte. Po dhe një skulptura që një për ma abstrakte, zemënisht të dhe simbolet që jam përdorë nga popullësi që nuk e kam përdorë shkrimit. Po, si shkrije të shme që shqiptarët shumë bonë në një orë shkrimit, dhe nga këtëtë që me një në kemi të me rrësën në shkollë e parë shqiptarët e këtëtë. Pra, më dhe më të më të këtëpu shqiptarët të përmjën simbolet, simbolikët. Nuk me jashtonë pasaj simbolikët që kanë arë edhe në përmjën të religionit, për shumë nga rektejit, ose nga ultarë tjerë që kanë dhejtë për një periodë kohët. Po, ashtu, ata ka pjesë e aty e mëtsisë malë edhe të vërgajtë e rektejit, që mund jenë, në qëpëse dhe i sot janë mëndu si kohë primitimit. Në tojtër, mund vejnë rejtë që aty ka pas njësa një uri, qëpë nga kemija, qëpë nga ezoterizmi e tjera, cilat ishim në të qitë të ishim shumë që mundat dhe në Europë, dhe të se kohë. Pas të e në djetëm e të vizit e kërë popullësive, ose të vizit e kërë tjera, të jemi procese tonë, tuk e duke i pa, por është njërës e më nishë interesantë. Puna që kërë është njërës e konshë. Për mua personalisht e kemë një ndimë shumë e malë, në të rejtëtoj, si do mos të trajtuar grafikisht. Êshtë njërës e konshë. Ama, vetëm i gjithër dhe e apër shkjani që që ose në të shkime në studentët, do bishë të të bishë të rejtë. Ako, dhe po, dhe mafrë, nuk është në një dhemë që ne i vizetuam në shkodër. I tash nesër do shkoj aty në Jerusalem. Shkoj shumë që ndosë se shkoj do të dhe. Edhe, unë do të shonja që gjithë qëllimi ime është këpuj që në samë shumë
të prapet kjo dashuria për ta gurë, për gurë të vjetër, për shdo gjë, tonën, dajnë e dalë të bëjmë i koshien. Ju e dini e ndezët që bëjnë ata me atë... me atë... atë parë. Eshte, në gjithë potën. Të shti, kjo është e pranojnë gjithë është qiti me interesant në Balkanë. Me të paktën, ne duhet interesoni të shojmë, të mbrojmë, të flasim, është ndryshe kur ka një njohi e të prapë. Gjeri me të më dasnove të njën, kisha ko po të kam në herën për rritë sociale, po të fjatë në fitë të herën, është një mesaj shumë njërë, në një urë në Britani është një urë mesetarë në kujtëve. Tata dhe burë, është një plakë, ku glëndë, shuhet, anglishtë. A i personë, që do prejti qofë edhe një burë, dhe atë cikur të citosin një burë, në të ka direkt punë në mbërëtinë britanike. Pra do ketë punë në përgjie direkt pa mbërëtinë, qofë edhe prejti qofë edhe një burë betër, në atë një burë. Ndo është të kartua, të bëjmë edhe me. Dhe të bëjmë një formë tjetër, në të bëjmë dhe rumë të pak. Sigurisht që unë jam për mbrojtjen e të gjithave ku do që jam, po kjo me që se ishte grumbulluar më ka bërë një përshytje për te, për të bëtë shtyke që kërë e i shefë. Se pse ati që ta shpendi, dhe më thënë, njeriu identifikohet me figurën. Nuk kam një njeri, nga i fshatarje, ne kemi figurën e ti, nuk kemi njeri. Dhe më thënë, në të bërësat e tjera është njeriu, filani, data, ku se këtu, a i të kujtim vetëm një figurë, e vetëm një dekor. Është ka një domethënie më të madhe, më specifike kjo këto. Edhe atje pashë kishte në këto tjera të camaj, domethënë edhe a i camaj, ma këti camaj duhet të jetë nga ajo zonë. Është interesant se do të kemë shumë biseda për masë. Rima për biseda e këmëtë. Motivet në Rukësian dhe e këtë një të gjithë e parë atë në gjithë në hëndë në në skandarë për jetë të janë atje. Po të njëkat motive i gjithë në Shqipërinë e mesë. Për shumë një nga... Më në kam zbëndu së kombi është në kërqonin në presë, prasë e spudet e kaldare presës, dhe prej hapja tyre të kërët që toj të i shmërdani në dhe këta nëmërator, ose këta burbënë, që punojnë njësoj si punë e gjithër, ata kishë një kompani, që që nësot kompani, a i mërë të ishë si punët e vetë, a i personi që punë të prosinë e shpisës në babit, dhe i rajet e tyre të burbënëzëve që në përmjet si punëve të tërgonin bënë në relacionin e kosë ose bimi vini. Dhe qëllit ishtë, ka një shmëndarë e të Shqipërinë në mesme. Jo, ka, sigurisht nuk është, ajo është në fjore. Mali, të pak edhe figurë, që është të shqiposht e qpi, dhe ka e shtia dhe, ka një figurë që shumë gjashtë atë rekord, është e këndur. Për mua e është një kërëve për ardhë në mundanë shqiptarë, pra është që e kanë pjetin tja për këtore, ajo është arpër në kontemporanë në mundanë se e nuk ka, për mendimin të vimë. Kanë të në shkërë të kërëve për ardhë dhe në sot se ka qarë kohë, nëse që që arë për një timë, nëse dhëtë, kanë tjetë e kohë në fjatorë, të këtë e ato në pushë në dorë në të asë. Jo, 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 e ato bëhen mbrojtër, bëhen mbrojtër shvikë, shvikë që bëjnë bëhen mbrojtër, bëhen mbrojtër. Dhe një, dhe persona jo, dhe persona këtë tjetër, më shumë, është kujtësën, është pshatarese, është parëgjë Afrika, aty është ka dhe arti purë të pastër. Ta që i parë se shkëm ke kytit, unë do atë të katërtën që jam shumë i prekupuar për atë vjedje marë, edhe po ju thomë disa raste. Me raste i qindetorit pavarësis, u dha qmimi parë një Kosovari për atë shiritin Puqezi. Ajo është e vjedhur nga Zambaku i Indonezis. Indonezia ka simbol Zambakun me jeshil edhe bluhë. Njësoj egzakt shiriti e mori Kosovari nga e prezentu. Fakti është që komisioni nuk është një gjëndje, jo vetëm të atënoja, po jetë shkimin e parë. E të ashtë mua më jetë turpë, kur e shofë atër në televizor, sa e për Indonezia, e në Zambaku. Ajo e për mua është nështë ka një kontakt, të vjerë është ka që ashtë gjarë, në mesë të ditë.
të vjetër që aqë që qare, në mesë të ditës indonezin, do me thënë, si më bërë në indonezin, si ta veshë këtu, pa pikë turpi, është, unë nuk e marë veshë, do me thënë. Më thënë, jemi bërë kombaj butë është këshu, në mesë të ditës, se mirë në mesë natës, hajde e vimë, në mesë të ditës. Rasi tjetër nuk po e thomë emre, po zana e di për këto fjason, unë në 96 pashë Paris në muzet të firë një ekspozit gjigande të rëtkos, 220 punë ardhë nga Amerika të gjitha dhe ati që ka jo si kisha me panelet më dha dhe atër këshin sjerë. Dhe në Shqipëri e ishi piktor që në pëtë rëtkon, tak tak një po trafik. Kisha ardhë nga Amerika, i ndirë rëtko, futimi në vetë, ndirë rëtko, asje ekspert, që është e zanën, i tha, orësë të një, që për në shurë? Që jetë e mësime dhe në akademijate, si është e mundër? Më dhe ne nuk kemi turë fare, fare. Pa ne këngëtarë, ta i që të vëshekë, a i me këngëtruse. Këndoj, e... Së këmë të këndijosh këmë të rusë, gjojë të e i, këmë... Vjeva, të takë, nuk lejojë, nuk është e mundë. Mund të fuash të një njëri që është dëmuar në Shqipëri për vjedhje procesi intelektuale, asë një. Nuk ka fond që të vjedhet më shumë se sa këtu. Po ju ja, kush nuk e di, nga këto qukat, djemë të ri, dy rase. Dy ministrat të Merkeli, para tre vjetës, danë dëreqe brënda ditës, në 24 orë, ministri e shkencës dhe ministri mbrojtës, sepse në doktoratur kështë i vjedur nga 5 rjeshta. Në fund, para diskutim, jo për tëtë që bëtës. Tani, ku është puna, kene? Puna është e ne nuk kryoj filtra, e këte e bim me qëllim. Do me thëmë, si e kishin Gjermanët, Gjermanët e kishin që, nuk kanë kollet autori, po kanë filtrat e tyre që kontrollojnë dhe aji filtre e gjeti, që kësha e autori mu t'jetë Afrikë në jugur, mu t'jetë në Australi, dhe e nuk di se që ka bërë filali, që ka bërë një doktoraturë dhe ka dërzu në universitetë. Por këta kanë filtrat i komision që i kontrolonë e gjetë, që këto 5 rishta e janë këtu të marrë. Ku shetëm të këtu? Masi, këtu të ta shpegova dhe nërë si universitet kemi rivoha. Gjemë, Armand, kur të bërni, kur të gjë jo, një minut shpendi. Por një pra një minut, më të gjë, mirë, unë nuk po dyshoj në ti që po ati. Unë dua rezultat. Ja të dyshojsh diplomat e studentve, Në rekë, unë di që asë një, një nga 5 pikat e BES është vjedhja e pronsis intelektuale. Asë një ras nuk kemi që të dënuar një njëri për këtë gjërë. Më të vaj kushë. Kështë më dhe se unë jam një nga ta piraturën. Një për në rekë, unë po thomë që kështë një problemi madhë, sepse këta janë edhe prokurorë, këta janë edhe gjukacit, këta janë edhe ata që janë fregamer, këta janë edhe profesorati, këta janë edhe doktoratura, dhe duke pasur një pas të djedur, ti nuk mund të shkosh më teje, nuk ta këtu është për teje. Pse e provojmë, të fare tjeshtë, sa nga kërkime tona botojnë në Europë, dhe në botë. Ja, testi. Kë është testi. Sa nga këto merën e reportojnë revistat shkëndësore, asë një. Po, ku e shkëndësore? Ja, jo. Ka, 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 ka,
si ju sot, dhe e shumë ishë kur bim kapër, kënë bim ta shkandar, e këne, a e pra së bim të të në Tiran, kishtë e firmosur në Universitetin i Jelit, një kontrat në Universitetin, ku, ta, unë ta do duhet të deklaroja që nëse unë me, po, si që po flasë me maksimë, nëse si që po tëtë maksimë në mua, në që se ti do kishë shpirë një ide, ose një koncept, që kishë të tëndin verbalisht, që të të pashkuar, që ti duhet që në që se ti do bëjë një shpirë tjetër. Në lidhje me këtë që ti më tjetër buar mua, duhet që unë të përmëndem. Pra, kjo qërështë, kjo qërështë i pak e dukate, një student arë... Ne kemë vetë me dukate nga i dukate, një student arë në saksonë në ka për tuk të pjore. A e shanë në saksonë? Nuk të kena mbretërishë e unë. Po të duar shë t'i arë, pra, ne të një bedaru një të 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 ashtësorin unë gjitha shofë punët, a i qunakur shta ka bërre, kishe marrë tërë fotografit e jullin, tre visa i pasaj kohë, po, parakalimet edhe manifestimet, i kishë marrë ato, i kishë printuar të kanavac, i kishë përnë në telajo, dhe kishë bërë flamurin e kujtë kujtë, që edhe i jetë edhe të mde, edhe i shise nga 2.000 euro. Pa thënë që boni nga finali. As njëri nuk shkrojt. Dhe po, mua me intervjistën e madhe, mua me interesojnë imajët e kaluarë. Shto me thënë që interesojnë? Imajët e kaluarë. Po atë e ka bërë një fotografë, një që ka lëmë kocka, që është jeta e dhe. Si mund të marrësh imazhin e tjetrit, e të ashesësh ti. E kupton të ashtë me qatë teorira, dalin, në shkisoj si të po më shikoj, ti zada ke 10.000 euro atje, ke ka sa porta, po si kur ti marrë unë ato, tu atë se më duhe. A gjithë, ti i kemi i marrë unë. Po se ero të ati fotografit ato janë du. Ato fotografi janë. Që shkruaj modernizmi, se cari ta këtoj. Aji nuk ti të izatoj asë një figurë, se është jetër gjë që të shikosh një qindë fondë, edhe të bësh një parakalim, ose të bësh një manifestim. Okej, pa i mirë direkt fotografi dhe i printonë, more. Me i fjallë, këtu i gjende tërë mënëra për të vjetë. Ishtë pa imaginushme, nuk të rejën unë po t'ja rastin e fundit. Ka një gjysh këto dit në Amerikë për grupin Zeppelin. Sepse grupi ka bërë një këngë Stairway to Heaven në vitin 76 ose 79 dhe nga pas ka vjeru dy masat e para dhe të gjojnë të ashtë nga BBC-a i vjeru dy masat e para ku ishin vjeru dhe të masat e grupi. Gjyqin vendimi do jetë e së shpeti, është detyruar të paguaj miliona e miliona. Po këto kush pyet për të masa, mërkur. E beshë atë që ti vetë nga partë, në rushka mu, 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 Shëndetje, jam David Dervishi, më rëdhënë të rëntarë, vidi 3. Dojmë të këthej edhe njëherë gurëve dhe të varet dhe simbolikat, që mendojë janë tjashta, që dhe mëzë të që po dalojë nga emesit, dojmë një shpjekim, dojmë një shpjekim personal nga ju dhe ty përësër, ju sa po thatë që këta muratorë i vendosin vetë simbolet. Këta e kam pasur një kulturë vetë muratorët,
kam patur një kulturë të trashëguar ndër vitët, cilët kam njohuri shumë, ato simbole janë shumë simbole të fuqishme, mendoj. Kandidatin e ke për të dy, për rësorat, më intereson shumë ka të dy. Dhe nësa shikojnë nga këtu, lulli është që për të më të mesit, për të mesit, lulli në bashkë, si që njëtë sot, më përpare nuk ka pas këtë kuptim, është i Afroditës, është lulli mëngjesit, Krisht, simbolizon Krishtin në gjitha këto. Dhe është shumë interesante që ne shqiptarët e kemi përdorë këto simbolet. Gjithashtu vere edhe tek i dyti, ma e tasë mëna jonë, është besoj në fund, që ose është kohë dashë edhe, po është lulli Aleksandrit, do është? Kjo po? Po, është da. Unë duhet si është një sile historikë, ose qëka për shumë, sepse të futëm i shumë. Qëfar këto mërator, këto që i kam në dhendur, këto... kam patur... Sa që unë si sa parë, kam bëtu disa artikuj për vëndjet në Guri, ke ke monumentet, ke Yuli Dritës edhe në disa gazetë. Ja marrë me këtë punë, bile e vetë nga gjë me këtë. Në ato studimet me këtë punë jam marrë. Nga ato kongres, e ti tregova ato rase, Kuqi, Zikoç, Vlorë edhe Dalë. Mendimi im është ky, që në grupet e muratorve, jo gjithmonë në kishte murator që bënin figura. Për shëmë, në atë që ishte shpia e gjyshit e babajt në Dalë, që pa kanë marrë, që pa e marrë do, nuk ishtë figurë. Pra, po të veshë një fshatë, a zemë në Dalë, a zemë. Dhe janë 60 shpi, atëre janë 5-6 shpi ose 7 shpi që kanë figura. Jo të gjithë shpi të kanë figura, edhe në manësi kjo është, jo të gjithë kulla të kanë figura. Pra, me sa kuptoj unë, është që kishë murator të cilët e kishën dhunë tikëtë, të më të në ishën një nivel më të lartë artistikë, me kërkesë, me i knajtësi, dhe aji i bënd të këto figurat, i bënd të. Pra, ishte një dëshire ti njohja dhe përja e këtëre figurave, po nuk ishte se ishte porosi nga pronari. Do me thënë, unë mendoj që aji i thonte, unë do bëj një figurë. Nuk ishte si rasti duha këto muni katedralive të zemë që ishi skulptor të kualifikuar që bëni figurat në katedralit evropiane. Këta ishin artist popullore, në thënë murator popullore të cilët bënin rallë, bënin edhe këto figurat. Kjo është. Po të shikur është këto figurat janë pak të njëjtë avenë me gëndit në dru, dekori është njëjtë edhe me gjumdetat, edhe në ato në nënvizime. Në ditë. Në të janë të gjitha të motive që përdoren të gjitha të e këtë akit. Atërë, si shte përmanon në pas, si shte ta edhe në maksipa, jo dhe kjerë grupe të muratorëve kishim këto shenja, pa ishim grupe ku ishim hynin kategorit e mjeshtrave. Për shumë, po të temë, po e fillojme në rastin e shtëpis në prejës, sepse aty arritat marrë informacion. Teknika që është përdojë për shumë për shtëpi, për të ndërtu, është bërë laqin, ishte përdojë me vezë për nari, ishte paguar fshatare, vinin ta nga gjithë fshatre që përzirë një laqin me vezë dhe me dhe shbije, që t'ishte ajo bëhet gati qenikë. Pra, kjo të shmoj që ishte një mjeshtirë nga ato më të gashka. Dhe kjo nga vjenë si, dhe këtu du t'im qojë të më tepër, vjenë në përmjet të shikimi si jo materiale. Që është të shikimi a jo materiale? Të shikimi a jo materiale është e që nuk ndryshon për mira vjetësh. Pra, është një të shikim bez pas prezi i zakoneve, i riteve, i simboleve që t'vjeni pa ndryshuar. Një simbol ndoshta fillon edhe humb funksionin e tij. Kur ai jep përdorimit e humb funksionin, edhe kthehet thjesht në figurë. Dhe si ta figurë, kjo figurë si snodhën e shkrimit, apo jo? Që shkrimi ka ardhur si rezultat i asaj dhimbje të figurës.
Pra, më përndaj të shohë serovë, duke qenë se ishte popullë që nuk kishte shkrim dhe këndim, atyre i vendose atë lovën e tim. To simbole i përkisin Filan Gupi, të më atorë është. I cili bitë të akord dhe me të zotin e shpisë, për në qërë se dhe të të vendosim, apo është një variant, është një variant. Kishte dhe raste kër i zotin shpisë, mund të duke parë të tjetin që kishte, për bitë Gupi tjetë e të është një jo. A i shumë këtë në shqiparët, e ka i do më përshë në mëndë, e njësoj si e i, dhe të shumë në hëndë është për ndarë, kur vite në një loj simbologi e kjo. Për shumë po të në kjo loj tradite e markimit, si që shke vare, ka eksistu dhe kjo romantët. Për shumë kur pishin tulla të romantët, shdo loj, në që se të keni studiu një seminarë, kur filloj, kur në vitëm furrat e para romantët, kur tekin e tullave, çdo lloj furre, se cila furrë në Rom kishte logo, kishte simbolin e vet. Madje ka simbol edhe si këtu që për shkak të zonë e ditë Durrani jep një interpretim komplet ndryshe. Ky aty yllë që thjetë e yllë Aleksandrit, a? S'ka lidhje me yllën Aleksandrit, ti ai poshtë, a është më në gjashtë. Po, do të thotë fondon e Judës. Atë po ta shikojmë pastaj un po them që origjina aty e gjen që nga Asirë Babilonia. Dhe përgjithsisht, të gjithë këto simbole në vetvete janë simbole astrale, ta përmenda që në fillim fare. Ka ndjeri pastaj me alkimin, me kozmogonin e tjera, janë disa lloj fushash që gjenerojnë këto lloj simbolesh. Po pastaj cilët me në ndryshim nga koha dhe konteksti marrin interpretime të ndryshme. Po deri diku janë simbole edhe universale disa. Nuk e di, ose rrove, në gjose do se e në nërshës, vazhdoj prapë, nuk ka ma do si përpërësisë dhe njerët. Pyke tjetër? Pan, vetë është një ndër student që po diplomojë, a ne? I cili është pasuar të e librit, po nuk pati mos i të dinë David me. Përshëndetje profesor Maksi, si që nda profesor Shpendi, që vëmë bedarën e mirej, studio për komunikim dizajn. Dhe një pyetje që kisha, është në bi temën e diplomës që unë po trajtoj, që është evoluimin e posterit. Gjithashtu kam më shpretuar edhe librin tuaj, grafika e realizmit socialist në Shqipëri. Dhe doja të dija ndikimin që ka pasur posteri politik në jashtë, ambjendeve dhe burgut, në më thënë në qytete, në fshatra, dhe në burgë, nëse ka të pasur poster politik. Të shi, jashtë burgut e ke këtu ti, e ke këtu ti. Në burgë kishte këtë gjë, unë kam një tërgjim atë parullat, parullat e kampit, parullat e burgut, edhe dhe një përshmim, se si aji nga kruet e korrektori Luani, kishen një letër nga komisari dhe po. Dhe shkron të parullat në spaq. Dhe një pjesë atyre parullat janë akoma. Unë i dhe ato parullat, sigurisht. Kishen një gjë atje që ishë qudi për mua për e mëra vesh, që nuk lejoj e kusha. Dhe më thëmë, e kuqe dhe e vetëm kurin të komandara në spaq. Hynin ata, në mblitin e, atër jepin një copë kuqe të avëllimës. Ndryshe ne nuk ishim drejt të kuqe. Kjo ishë, pasaj propaganda, për eshe një në javë kishim takim me komisarin, gjdo ditë kishim lecim gazete, kishim gazetat që vareshim në atë tëndin e gazetave, kishim radion e tiran, to ishin në formë. Në në shumë vjetë e kapit poste i kapit, do të vjetë vjetë të nëzirë nëse ka pas, parulla poste po dirikon... Parulla ka qenë, poste dhe jo. Jo. Parulla të shkruar në murë, realizoj për portën, për arnit, e këshu, e këshu, e këshu, janë akoma në spaqë, akoma janë ato parulla. Pra, kishe vjetë parulla, po jo postera në burë. Në shkrime, kishe parulla dhe këtoj që të tashë. Ok, shumë fajnë në gjithë. Pa, kurse jashtë i kekë. Tjetër, këtë gjithë?
falenderoj jashtëzakonisht zotin Mansveto, ju falenderoj edhe ju për durimin dhe sepse i kaluam limitet shumë me kohës. Shpresojmë takime të ardhshme dhe të analizojmë ata në përshkollë bashkë me studentët në varrezat e Vuksanlekaj që ta ketë një pjesë të dytë. Faleminderit.